është një nga zërat shqiptar më intrigues të letërsisë artistike italiane. Nga Italia ku jeton Anilda Ibrahimi, është ftuar këtë javë në shtëpinë e Evropës për të folur mbi jetën e krimtarinë e saj, në kuadër të ciklit të takimeve me fjalë të tjera, të mbajtur nga Instituti Italian i Kulturës. Ndonse për 3 dekada larg, autoria vlonjate e ka pasur të pranishme Shqiprinë në subjektet e librave të saj, duke ngërthyer në të aspekte të përditshmërisë, kulturës e natyrisë së rit femëror. Shqipëria është gjithmonë brenda meje në ngjizjen e mendimeve, në atë mënyrën si i them gjërat edhe pse i them në një gjuhë tjetër. U largua nga vendi në moshën 22 vjeçare, por ndonse një pjesë të rinisë se jetoi në diktaturë, tregon se në atë kohë e bukura letërsia e shekullit të 19 ishin trampolina e saj shpirtërore drejt lirisë. Në adoleshencën time është diçka që më ka shpëtuar, nuk jam ndjerë kur e izoluar, sepse ato jetët që nuk mund të jetoja, më duket si ku jetoja në përmjet librave. Nga e kusha sinusia tek doja të isha Madame Bovary, suksesi është pasuar nga një libër në tjetrin, thotë se në këtë rrugtim letrar, ka ndikuar dhe bashkëpunimi me botuesin Einaudi. Dhe shpia par botuse që e dërgova ishte Einaudi, sepse ishte një shpia botuse që unë lexoja gjithë librat e saj. Dhe eci pastaj, nga njerë dhe puna paguan, në kuptimin që të ndjekësh një ndërtënden. Krimtaria Anildës edhe tek lexuesi shqiptar ka ardhur përmes gjuhës italiane, por kemi një premtim për përkthimin e tyre. Unë konsideroj veten shqiptare italofona, sepse kam shkruar gjithmonë vetëm në italisht. Së shpejti mund të arrij dhe në Shqip, jemi drejt asaj rruge. Sa i përket të shkruarit një libër në gjuhën shqipe, Anilda thotë se ta jetosh në zhvillimin e saj një gjuhë është thelbësore për një autor. Jam e mendimit gjithmonë që gjuhët ecin përpara, evolvojnë, nuk mungoj që 94 nga Shqipëria, kështu që janë gati 30 vjet dhe në ato 30 vjet gjuha ka ecur edhe pa mua dhe unë kam aq për ulësi për të njohur që gjërat vënë përpara edhe pa pranin ton, pa pjesëmarrjen ton. Si shtregon historive shqiptare me gjas do të rikthehet, por me romanin e arshëm po prek terene të reja letrare. Po e vë vete në provë për të parë të mbaj një libër në kontekstin e vëndit ku jetoj. Me gjithatë nuk është e thënë që nuk do të kthehem me romanin tjetër dhe tjetrin akoma.